Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bëjnë thirrje Shqipërisë dhe shteteve të tjera të mos diskriminojnë komunitetin e homoseksualve. Në konferencën e pararajonale të organizuar nga ambasada amerikane në Tiranë, sekretarja e shtetit Hillary Clinton ka përcjellë nëpërmjet një videokonference mesazhin për respektimin e të drejtave të homoseksualve. Këtë muaj dhe çdo muaj tjetër konfirmojmë mbështetjen dhe çdo qenie njerëzore. Mbetet shumë për të bërë për respektimin e të drejtave të komunitetit LGBT. Është e rëndësishme që ne t'i mbështesim, të luftojnë dhe të punojnë për të drejta të barabarta. Unë kam besim dhe këtë muaj i uroj krenari të gëzuar. Duke cilësuar që shorin muajin e krenarisë, edhe ambasadori amerikan në Tiranë Alexander Arvizu ka shprehur mbështetjen e tij për komunitetin LGBT, ndërsa ka kritikuar qëndrimin e disa politikanëve në ditën botërore të homoseksualve. Kundërgëditja nga një pjesë e publikut dhe madje prej disa zyrtarëve ishte e vërtetshme dhe ofenduese. Disa prej tyre madje kërkuan që këto aktivitete të ndaloheshin ose të parandaloheshin aktivistët, e megjithatë organizatorët patën mundësinë që të organizonin një ekspozitë fotografike, një panajir diversiteti, edhe madje një xhiro me bicikleta në mes të një shiu shumë të madh. Edhe kryu i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha dhe avokati i popullit Iglit Otozani shprehën vullnetin e tyre dhe të qeverisë shqiptare për respektimin e të drejtave të homoseksualve.